Komisioni i Ligjeve votoi pro ligjin për rikthimin e basteve pas disa vitesh ndalim. Parashikimet veçanti se si do të funksionojë ky biznes do ta shpjegojmë me gazetarin Ervin Koçi. Ervin, mirëserdhe. Mirësevgjeta. Atëherë duke u ndalur pikërisht te rikthimi i basteve tashmë online, pyetja ime është u rikthyen apo u ligjëruan? Besoj se më shumë peshorja nuk e kjo dyta që baste sportive thjesht u ligjëruan pas ato kanë operuar gjatë gjithë kohës. Siç e shohim tek tabela, në dhjetor të vitit 2018 kur u vendos me ligj që baste sportive do të mbylleshin dhe nuk do të operonin më në territorin e Republikës së Shqipërisë, kishim 4216 pika bastes apo lloto siç e shihim në lagjet tona, në rrugicat tona pasi ishte një numër goxha i lartë. Por vlen theksohet që nga ajo periudhë, pra nga janari 2019 deri më sot janë bllokuar 4035 adresa bastes, pasi vlen theksohet pas miratimit të ligjit në vitin 2018, bastet filluan të veshin ilegalisht nëpërmjet adresave online të telefonave. Ky është numri adresave të bllokuara nga AKEP-i, numri zyrtar i tyre, 4035 të tilla. Çka mund themi se praktikisht ky aktivitet nuk ka ndalur asnjëherë. Thjesht nga një aktivitet i lishëm ku mund themi në farë mënyre edhe monitorohej nga shteti, pasi vlen theksohet jo gjithmonë deklaroheshin tarrat e plota nga ana e kompanive ku ishin të lishme, po paktën kishin numër të caktuar persona që përfitonin si të punësuar apo persona të tjerë që përfitonin si mund themi si persona që jepshin ambientet e tyre me qira. Ndërsa pas asaj, duke se tashmë aktiviteti vjoj ilegal dhe tashmë shteti kërkon të rikthej atë që ishte në vitin 2018, dhjetorin e vitit 2018. Pra, të ketë sërish baste sportive, po të jenë të lishme dhe të mos mund themi mos vjojnë të operojnë të zezë. Duke se ka një risi tashmë, do të jenë vetëm online apo do të kemi edhe pika fizike, siç ishin ato pika fizike që mbajmë mend afër shtëpisë apo afër shkollave? Mund themi që nuk do ketë më pika fizike. Paktën kështu e parashikon ligji, pasi baste sportive vendosen vetëm online nëpërmjet kompjuterit, tabletit, aplikacionit, telefonit, smartphonit. Ti mund të logohesh te një nga faqet të cilat do të një nga kompanitë të cilat do të përfitojnë të drejtën të operojnë në fushën e basteve sportive dhe mund të vendosësh, mund të luash me fatin tënd nëse mund ta konsiderojmë kështu, duke bërë parashikime për ndeshje sportive, pasi do jetë kategoria në cilat do të operohet. Vlen theksohet që kjo do jetë nëpërmjet një llogarie personale, pra çdo person do ketë llogarinë e tij. Prandaj them që është vështirë të ketë sërish pikat siç kanë qenë dikur, pasi çdo person mund të ketë akauntin e tij dhe nëpërmjet atij akaunti të vendosi shuma të caktuara mbi rezultatet caktuara. Dhe parat për të vendosur apo për të luajtur baste sportive apo dhe qoftë për të tërhequr nëse një lojtar mund themi do qëlloj në fat, bën nëpërmjet agjendëve financiare që është posta shqiptare, bankat apo zyrat e tjera financiare ku bën pagesat utilitare në Shqipëri. Është folur shumë për impaktin nga tatimet, nga taksat në këtë ekonomi. Cili do të jetë impakti pra në ekonominë e këtij biznesi? Ka një ndryshim sa i përket mënyrës së tatimit të basteve sportive. Më përpara ka qenë 15% e fitimit, tatimi, më themi, i zakonshëm që ndodh me gjitha bizneset. Ndërsa tashmë ligji i ri parashikon që do të ketë një tatim ndryshe, do të jetë 15% i të ardhurave bruto, të cilat nuk do të shkojnë në arkën e detyrisë së përgjithshme tatimeve, por do të shkojnë tek fondi i posaçëm që do ngrihet me miratimin e këtij ligji. Pra, momentin që do miratohet ky ligj, parashikohet që ngrihet një organ tjetër që do të menaxhojë të ardhurat që do të gjenerohen nga baste sportive. 15% e të ardhurave bruto në një mund të themi ndërmarrje e cilat dikur më parë gjeneronte rreth 30 milionë euro vit, sigurisht është një shumë e konsiderueshme, por vetëm përpara nëse ky ligj do të nxisi mund të themi qytetarët ato të cilët me vedi e kanë shkelur ligjin gjatë kësaj periudhe duke vendosur basë ilegale të shkojnë drejt gjërave legale, pra të formalizohen dhe të mund të themi në farë mënyrë të jenë edhe më të sigurt sa i përket mënyrës se si operojnë. Kjo mbetet për të parë se sa para do të gjenerojë shteti në momentin kur do të fillojë implementimi i këtij ligji. Gjithsesi, fakti që është ngritur një fond i posaçëm do të thotë që këto para do shkojnë për investime të caktuara, qoftë në sport, qoftë në arsim apo në ambiente të tjera, të cilat mund të themi në farë mënyrë duket se paratë që do merren nga bigjozi, nga baste sportive do shkojnë në të mirë të komunitetit. Kur i mbylli shumë vite më parë kryeministri Rama ishte i bindur se kjo ishte një plag sociale që krijonte plag të mëdha në shoqëri, sidomos në familje. Pyetja ime është si do të mbrohen tashmë fëmijët 9-18 vjeç apo ata që kanë varësi? Përmend në pak më parë, dikur pikat e basteve nuk është se kishin ndonjë kriter distance sa i përket shkollave, institucioneve financiare, institucioneve fetare, ishin gjithë andej në gjithë territorin. I kemi parë për ditë gjatë deri në dhjetorin e vitit 2018. Por me ndryshimet që i bëhet, aktualisht ti mund të jesh brenda në mund të themi
brenda në universitet, mjafto të jesh mbi 21 vjeç dhe ti mund të vendosësh bazë sportive pasi tashmë e ke në smartphone-in ton. Pra komponenti i parë është mosha, nuk lejohet që këto bazë sportive të luhen nga persona në 21 vjeç. Si do bllokohet kjo? Ke aktivizimi i akauntit, nevojitet një llogari bankare ku ti e vërteton moshën që ke momentin kur transfero parat ke akaunti jot. Pra nëse je në 21 vjeç, ti nuk mund të luash bazë sportive, por edhe nëse ti arrin të marrësh llogarinë bankare të një afërmit tënd, sërish nuk do të mund të tërheqësh dot ato para në rast se ti je fitues pasi je në nën moshë për të luajtur bazë sportive. Kam një pyetje të fundit shumë shkurt, Ervin, a do të ketë reklamime të këtyre shoqërive të basteve? Si që jemi mësuar të shikojmë të paktën në fanellat e skuadrave, apo reklama në televizione, apo edhe të kampionatëve të ndryshme. Sigurisht, rikthimi i basteve sportive jep të drejtë kompanive që të vendosin reklama qofshin në ekipe sportive, apo në, mund themi, sa i përket kazinove, apo vendeve tjera në ambjente publike. Por, blen teksohet që kjo çështje ka ngritur debate në Komisionin e Ligjeve, pasi u ngritën ndryshime që kompanitë e basteve të cilat sponsorizojnë ekipe të caktuar futbolli mund të ndikojnë në trukimin apo manipulimin e ndeshjeve dhe u kërkuan nga deputetët që të shihet të gjetet një formë apo të bëhet një parashikim ligjor në të cilën institucionet shtetërore kanë mundësi të verifikojnë më mirë rastet në të cilat mund të ketë ndikime sa i përket trukimit të ndeshjeve. Ervin Koçi, falenderoj për këtë analizë shtetëruese për rikthimin e basteve online.